Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me Pagjurmë këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të sillim një histori që vjen nga Kuksi. Do të flasim për një 51 vjeçar, i cili rezulton i humbur për familjarët e tij dhe bëhet fjalë për Ilir Driza. Pas pak me mua në studio do të jetë bashkëshortja e tij. Por mesditën e sotme nga historia nga Kuksi do të kalojmë në një tjetër histori, do të jemi në qytetin e Shkodrës, në një fshat më konkretisht, do të flasim për një vogulushe, një 9 vjeçare. Pas pak me mua do të jetë në studio babai i saj për të kërkuar ndihmë, pasi vajza ka probleme me shëndetin e saj. Por e nis programin me historinë e 51 vjeçarit nga Kuksi, Ilir Driza dashumish, regjia do me pasaportën televizive të ti, Ilir Driza, nëse o shëndoshe mirë, sot i bie të jetë plot 51 vjeç, a ju largua nga shtëpia dhe humbi çdo lloj kontakti me familjen në datën 20 gusht të vitit 1997, një vit te i vështirë për të gjithë shqiptarët, dhe humbi pikërisht nga Kuksi, por destinacionin e kishte drejt Gjakovës, pra do të shkonte në Kosovë. Nuk dije se çfarë ndodhi me fatin e tij. Babai i një djali 3 vjeç në atë kohë, e la vetëm 3 vjeç dhe ai sot është rritur dhe nuk e nje babain e tij. Me mua në studio është bashkëshortja, 49 vjeçaria, Aishe Driza, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Ka kaluar shumë vite dhe asnjë informacion për bashkëshortin. Shumë vite ka, që ashtu. Që dash, që me tanë, në të treshtë. A ishe, ne fillimisht do ndjekim një material, një kronik që kemi përgatitur për historinë e bashkëshortit tuaj, dhe do rikthehemi në studio dhe ju do më tregoni çfarë ndodhi, si u larguaj nga shtëpia dhe si humbët ju kontaktet, dhe të kush janë ata persona që dyshoni që mund të kenë lidhje me humbjen dhe zhdukjen e bashkëshortit. Do ndjekim materialin dashumisht dhe rikthehemi në studio. Ilir Driza, 51 vjeçari nga Kuksi, udhtoi drejt Gjakovës me një tjetër person, por humbi gjurmët. Nëna kishte parandjen të keqe dhe bëri të gjitha tentativat që i biri të mos largohej. Ai u mbylli të gjitha dyert e shtëpisë që ai të mos dilte nga banesa, por Iliri e gjeti shtegun. U hodh nga dritarja dhe nuk u kthye më. Me Sefer Sadikun me origjinë nga Gjakova, bashkuhtarin e rrugës Pakthim, i kishte lidhur tregtia armëve në Ballkan gjatë viteve 96-99. Iliri lë djalin e mitur, i cili nuk e njohu kur të atin dhe bashkëshorten e tij Ajshen, e cila me ikjen e tij nuk u martua më kurrë. Pak ditë më pas, familjarët bën denoncimin në polici, ku në komisariatin e Gjakovës, bashkëshortja u vu përballë 5 personave të ndaluar. Mes tyre ajo njohu mikun e Ilirit, me cilin ai u largua. Gjatë të shmisë së dhënë para uniformave blu, Sefer Sadiku pranoi se kishte udhëtuar më datë 20 gusht të vitit 1997 me Ilirin dhe se ky i fundit kishte hedhur një granadore dhe ishte kapur nga policia serbe në kufi. Sipas së njëjtës dëshmi, nuk u raportua për humbje jete dhe as shenja gjaku në vendngjarje, ndaj dyshimet e familjarëve janë tek një arrestim i mundshëm. Kërkimet prej tyre kanë vijuar edhe më pas, pranë policisë së Kosovës, por emri Ilirit nuk figuron as gjykundi. Sipas familjes Driza, shtetasi Sefer Sadiku ndodhet pas hekurave në Kosovë, ndërsa nuk kanë mundur më të marrin asnjë informacion se çfarë ndodhi mëngjesin e 20 gushtit me zhdukjen e Ilirit. Nëna që parandjeu fatin e të birit ndëroi jetë, ndërsa djalin që i la 4 vjeç edhe bashkëshortja ende i qëndrojnë me syt nga dera, me shpresën se Iliri do të shfaqet një ditë. Kjo është historia e Ilir Driza dashumish nga fshati Kalisi Kuksit, i cili rezulton i humbur për familjen e tij që prej datës 20 gusht të vitit 1997 kanë kaluar shumë vite dhe bashkëshortja e tij është ende në atë banesë ku ai e la, duke e pritur me shpresën se nuk ka ndodhur asgjë keqe me fatin e tij. Jeni duke parë foton e Ilir Drizës. Ndërkohë e dashura ishe ndalimit e data 20 gusht po 1997. Çfarë ndodhi atë ditë? Atë ditë në mëngjes ora 6. Po. Edhe një gjokovar, në nuk i njifshin. Asun, as vjera, burri, ku di gjanë, që tash me tonë të drejtën për burri, nuk di gjanë. Nëse i njita apo jo, po? I ra derës. U qova hapa derën. Po.
Iliri ishte në gjëmë, dira ishte në gjëmë. Kure hapa derën, më tha, Iliri ta, ku është, ta është në gjëmë. Unë më falë, vetëm si paraqiti e pash. Po? Qa fytire ka. Po nga e mësove që a ishte nga Gjakova? Nga Gjakova ishte, po ne nuk e kemi papa njëherë, unë se njëpshem, as vjera se njëfke, as vetëm i liri nuk e di... Kuruat dhe pja armëve, i liri ka qenë në Greqi, nuk ka qenë në Shqipni. Po? Ki, si kur ka thanë ki Gjakovari, për shemë, me 20 gusht ki dolë për dere. Të natë të shtatës, ditën e premte. Edhe nuk ka këthi e më, mani më nuk dingja, më zdi avësh. Por, ndalemi pa këtu. Një person nga Gjakova, shqiptari Kosovës, erdi të shtëpia juaj dhe trokiti. Sefer Jasadiku, me një fjallë si kur në kam thanë. Sefer? Sefer Jasadiku. Jasadiku. Sadiku, mbi emri. Mbi emri, Sadiku, po? A i erdi dhe trokiti, kë kërkoj në shtëpin tuaj a i person? Me më falë, unë, qa me thanë, nuk di edhe si të shprehem se nuk e njifshim ata fare, si njëherë nuk e kam papo, asë se kom pashto. Por a i trokiti dhe qëfar ju tha? A i em tiri i lirin, i liri dorë edhe... Se si, se ku, se tek, nuk e di unis për Gjakovë. Si kur thot ki mas diavësh, u këthije, ki Gjakovari, edhe tha, ka shku të tafëmi të vetë, fjallë gjoja të tafëmi të vjërës. Që i kishte në Gjakovë? Në Prezrenë, si thujke, ki thujke në Prezrenë, ku di gjomë, fjallë gjoja, e në ki, për nuk ka qenë i liri atë i përshemë, me thanë se... Ka bot trafika armësh. I liri për dhejre ka darë qështu. Me robat e shtëpis? Asë një gjënë tjetër. Sa ishte ngritur nga gjumi dhe doli në oborin e shtëpis për të takuar këtë person? Dolë në dhe se jemi në palat, nuk jemi në shpi private. E qartë në oborin e palatit? Dolë në dhe dhe unis me ta pala, pabila, asë se një qëmë hiqë pare, vetëm me kam pasi paraqitje se qa shenja shka. Mrapa... Por në momenti që Iliri doli nga shtëpia, qëfar ju tha? Iliri doli nga shtëpia dhe nuk ka këthije ma. Por qëfar ju tha? Asë një gjënë nuk më ka thanë. Asë mu, asë vjerës. Asë një gjënë. Ju e zhuat nga gjumi dhe i thatë që ka ardhë një person dhe për ju kërkonë. Vetëm ma që e ka dalë, vjera bile i tha, o Iliri, ku i të shku bre, nanë tha, o i nanë tha jem të dalë. E ne nuk më këthije ma. Kur mra pa... U bon java, dy java, ertë ki me gjithë gruve. Po? Që ki Sefer Jasadiku. E qartë, po? Ertë në shpi. Po? Tha, i liri, tha, ka shku të tafëmit e vetë. Por, qëfar të regoja e atë ditë? A ishte takuar me i lirin, të dy kishin u dhëtuar për në Gjakovë, për në Kosovë? Për që tash me i lirin, unë që tash, që ka që më tha atë ditë në... Punë dhjavësh. Pa i erdi vetë në shtëpin tuaj? Ma pa mësë mësanini, hajtë më në hapëm gjigjin në Gjakove, ashtu. E dashur dhe Aisha, këj person nga Gjakova, pas dy jave, erdi në shtëpin tuaj, dhe qëfar ju tha? Vetëm tha ka shku të tafëmit e vetë. Por për qëfar erdi? Për t'ju dhënë këtë lajmë? Vetëm që t'lajmë në dajnë, asë një gjënë tjetër. A u lidhët ju me njerëzit që kishtë në Prizëren? Kishtë e mbëritur burri juaj në Prizëren? Na, mra, pa mësë mësane, në lesi si një fshim hiqë ato njerëz, asë vjerë asunë, se vjerë i patë vdekë. Gjështë mundë mësë jam të ju mëne, po na nuk i një fshim ato njerëz. Hiqë fare, asë u, asë kunati, asë vjera. Së kishim si mu interesuaj. Hajtë, mësë mësane, na hapëm gjigjin Gjakovë. Ju denoncuat personi në fjalë Sefer Sadikun. Po. Sëse a ishte personi fundit që ishte shoqëruar me bashkëshortin tuaj dhe a i e ka pohuar që të dy kanë udhëtuar drejt Kosovës. Po. Por ishin darë. Gjakovës.
ishin darë, sepse burë juaj kështë vajtu në Prizren, ndërsa i në familjen e ti në Gjakov. Ju e denoncua çfarë ndodhi, se janë zhvilluar dhe disa seanca gjyqësore. Çfarë dëshmi e dha ai përpara policisë? Më fal, ai tha, kur hapë, në ato momente që ka ardhë në shpi, që të laf ka thanë, po? Nuk ka thanë gjë tjetër, asë një gjanë. Po? Kur hapë më gjigjin na, po? Ishte daje i lirit. Mini fjallë se që i thojnë ju, nuk e di, na i thojnë daje i lirit. Vjera, burri motrës vjerës, po? Nëmëse e vletë. Gjithë familjarët, e kuptojnë? Po, edhe thanë, nuk e njofim këtë Gjokovarë. As kush nuk e njifte në familjen tuaj? Po, kush është? U i thashe oda e thashe njofu. Tha, s'ma mërë menja. U i thashe njof. Ti e mba e mënd t'imajin? Po. Kishte një shenj këto, ti prasish. Kishte një shenj, një shenj në vetull që ti e kishe fiksuar? Po. Po? Hajtë mësë më sanoni, ca këtë i ditën, ajo avokatja, shkutëm na, po shkutëm na një 78 veta. U shkutëm atje, avokatja, si punë e gjotë, ti prasish, vetëm pak me esme. Po pak në cika, po? Pak, cila ambashorti i lirit, i tha doja, tha që ki është. Po. Tha, mirë, tha, po unë nuk e dishëm që do të qesim 4-5 veta. Tha qënë policia, jo avokatja, po? Tha, e njëf, thash, e njëf, thash, si paracitja njëf, thash, të përkështu, thash, nuk e njëf. E qartë, po? Po. U rrishtu të 5 veta. 5 persona? 5 persona, po. Që ti të bëjë identifikimin, po? Po. Me thash që ki është. Atere avokatja e dhe më vadorën. Ta shumë, shumë falim derit. Po? Mësë më... Dishtë me naquë e vetëm për vetën në vëmë, me një dhomë. Po? U i thash jo, nuk mënëm. Ka arë në mësja do e i lirit, po? Me mu. Ta, unë tha, këtë person tha, asë nuk e njof, asë nuk ashton, asë kanë bëj me ta. Po ju, si e zbuluat emrin e ti, që bërë denoncimin? Ma, si keni bërë denoncimin në policinë e Kosovës? Po. Për personin në fjallë, si e mësuat ju që a i quesh Sefer? Sefer, jo Sadiku. Po. Avokatja tha, prunë forcat, policinë. Se qa bota me ta nuk e di, mra pa ta, e ka ashtu në ta sërbi. Ka qitë bume, ka manovrohu sërbi. Ta kur këm shku në atë njërje, ta unë ta nuk këm në gjithë asë gjak, asë gjithë asë kërë atë. Ki djali, ki se feri. Pra, personin në fjale e ka pranuar që ka qënë me burin tuaj në Gjakov. Po. Por ka ndodhën një incident me policinë sërbe, dhe dyshojë se ka qënë policia sërbe që mund të këtë vrarë... Kjene gjeja se e ka ashtu në sërbi, po nuk është mënovrimi sërbi. I qëfar dyshojë? Ki person, se që i boni, nuk e dim se sa patar për i greqiki. Sa patar për i greqiki. Por, ku e kishtë njohur bashkëshorti juaj? Nuk e di. Por, Seferi, a tërgoj për policinë se si e kishtë njohur burin tuaj? Më falë, une që tash, me të thënë të drejtën, une për në qitet jam ka një abangjie, se unë jam prit shatit. Po. Unë, me më falë, këto të dhenat e këti, unë nuk i di më amane, se edhe nuk mi të regojshin bashkë rëthanat, bashkë si duhet, as vjera, as dhe i burit, as... A jeton sot vjera? Ja. Është larguar nga kjo jetë? Vjera është të dekë. Po, por ndërko e dashur Aisha, ti vetë qëfar dyshon? Po, unë qam i dyshuës, unë që tash edhe këtë person vetëm që e këm po të dira, se disi me ta thanë, që e këm po vetëm të dira dhe atë ditë në Gjakovë, se asë se një fasedi, asë... Por ju dyshoni që aji mund të ditë të vërtetën?
Më që tash vetëm bishoj si ja ka marrë paret edhe ja ka... Që të gjonë, zdi si me ta thanë, se ka pas 6 milion me vete i liri. A, ka patu një sasi parash i liri. Me vete, paratës cilat i kishte grumbulluar gjatë kohës që kishte qenë në shtetin grek. Se ki për të kanë ishte në mdhejtave, ishte rrugaç. Kush ishte rrugaç? Shefer. Pra, ishte një person që njihej që kishte probleme. Më falë që për thëmë, na, si kur të i ke vira, se më zdi gjanë, të i ke, se më ka falë zoti që të person se kam parë nëjherë, po kur i gjanë fëmija që zbanë vatijë. Por, qëfar u zbulua tjetër në Kosovë? Avokatja që ju morët, gjyqi që u zhvillua, a pati të dënuar, u ndodhi diçka me Seferi? Ashtu, aja mësë mëse ne ka dënuar, ka ashtu, nuk i mi interesohu ma, se për beti sa ja la sërbit më e lam ma, se s'kishim që a me zbarë që ishtje ma. Pra, dyshohet si pas dëshmitarit, që bashorti juaj u vra nga policia sërbe. Në qëfar vëndi? A e përsaktoj a i vëndi ku kështë ndodhur, a i incident? Si ku tëjke a i Gjokovari, se në hanë nuk ashton. Tëjke tjela gjëja se ka qitë bumë, me ashton. I liri kur ka dalë për dhejre, asë bumë, asë trafik armësh, asë gjithë, asë... Nuk ka kanë marrë me qëse i budaliqësh. U akuzua për trafikim armësh? Në qështu, si ku tëjke a i Gjokovari, se në hanë nuk dim gja. Që atë ditë ata kanë transportuar armë në Kosovë? Zdi gja. Unë e kuptoj që ti zdi gjë, por qëfar u tha aty në gjyqë? Si ma së thonë me ati Gjokovarit. Sepse në vitin 1997 ka që një vitej i vështirë për shqiptarë dhe janë hapur të gjitha depot armatimeve në Shqipëri. Liri nuk ka qenë këtu. Në Shqipëni jo, i liri ka qenë në Greqi. Kur janë hapur depot? Por në 1997, sa po ishin hapur depot, i liri ka qenë këtu. Kur janë hapur? Depja armë dhe Iliri nuk ka qenë në Shqipëni, ka qenë në Greqi. Ditën që janë hapur depot, Iliri nuk ka qenë në Shqipëri, por shqiptarët u mbushën me armë. Shqiptarët janë mbushë me armë, të Iliri nuk është marrë me ashtu. Edhe unë kam qenë e vogël, për kujtoj mirë atë vit. Gjdo familje shqiptarë u mbushë me armë në atë vit, të gjitha depot nga Veriu në Jug u hapën. Dera e këtyne, jo si jam të ta thanune, për nuk pranoj ke vira nga këto mënëvrime, pas burri jo beses. Ashtë ashtu, vetëm se bi, si me ta thonë, ti Gjokovari, se që a boni me ta nuk e di. Ju dëshoni se ka gjisht në zhduken e Ilirit, pikrisht? Ti nuk në ka ashtu, asë për para nuk në ka lemrohë, se për shemë dhune e duhe me shku me Seferi ose Adikun, ose me Dikan. Ska promenja. Ti kur ka dalë, për një kosishtën e për më këthijen shpi, se që a boni me ta nuk di gjama. E kuptoj, e kuptoj. Nërko që regjia po i shfaq fotot e Ilir Drizat dhe Dashumiq, nëse është shëndosh e mirë, sot i bie të jetë plot 51 vjeç, vendindja fshati Kalis Kuks u largua nga shtëpia, më ngjezin e 20 gushtit të vitit 1997, ku takoi një shqiptar nga Kosova dhe konkretisht nga Gjakova, zotin Sefer Sadiku. Është larguar me personin në fjallë drejt të Gjakovës, dhe më pas nuk dije se qëfar ndodhet me... Çfarë ndodhi me fatin e 51 vjeçarit Ilir Driza, edhe pse është bërë denoncimi nga ana e familjarëve pikërisht në Gjakov, personi në fjalë është rritur nga policia, është hapur një seancë gjyqësore, por nuk është zbuluar asgjë. Si dëshmitari vetëm që ka qenë Sefer Sadiku, i cili e ka pranuar se ka qenë me Ilirin, ka treguar se ai është vrarë nga policia serbe. Ai she, ai ka thënë që është vrarë nga policia serbe. Po. Por ai ka qenë prezant aty vet? Po. E ka thonë tjera gjëja, këm shkun në atë njërën, ku ka qitë sërbi, unë s'kam gjitë asë gjak asë gjanste. Dishoj se mësë është në bukë sërbit. Ku di gjonë që tash? U di gjonë. Po si ishin ndarë ata të dy? Qa mësuat ju më shumë? Se në qofë sa i është gjuhet nga policia sërbe, dhe kanë qenë të dy, a i e ka parë njërën. Nëse ata nuk kanë qenë bashkë, atër a i nuk di gjëpë. Qëfar ka të reguar a i më shumë? A i ka që ka të reguar, edhe a i më falë. Unë, për deri, kër e kam pënë deri se ka artë prapë, unë së në shëfë shëmë mesis, a i nuk u shëfë ke mesis, a i ishte t'i bestrefë latë, si me ta thamë, shumë paracitje keqë. Nuk di gjonë.
Ishpato në kukës me qiram. Kanë kaluar shumë vite, 25 vite. Pa. Nga dita që u largua nga shtëpia dhe nuk u kthye më. Në këto 25 vite, kam mbritur ndonjë informacion tek ju? Qoftë edhe në kuadrin e thashë temave. Ja, të qenë në Greqi, po, ka fol me telefon shtëpie, kemi komuniku me vjerra, kunati, unë, kunata, kret, kemi fol me ta. Mrapa, kur u largue për në Gjakov, ki si kur thët për Gjakov, ki Gjakovari, se na nuk din gja. Nësa ai mbriti Gjakova, po, po jo? Nuk kemi një, as një komunikim ma nuk kemi me ta, qaq. Kurse, kur ka qenë në Greqi, në 12 natës, në trazojke, folshim në telefon me ta, punojke, monovrojke, nuk kemi qenë se me thanë se ka qenë familia me budaliqe, me ashtu, u zdigjo. A isha, e kuptoj që zdigjo, se po të di e gjë, nuk do ishe në studion tive. Ka qenë për jetes, ka qenë për fmi, për nam, për vrezër, për kretë. Ka qenë një bashkëshort i denjë. Por, ndërko, të bëra një tjetër pyetje. Nga dita që humbi, nga viti 1997, dhe deri më sot, kam mbritur ndonjë informacion, kushurin, fshatar, bashkëfshatar, që kemi parë këtu e kemi parë atje. Asgjë. Asnjë komunikim. Asgjë. Nuk kam mbritur informacion. Sa vjeç ka qenë bashkëshorti juaj në atë kohë? Vetëm një herë, më fal. Po. Kanë shku në Çaprush. Familjarët tuaj? Familja, po jo. E kuptoj, po. Ka shku vjerra, po. Doja i burrit, po. Nusja doja e burrit, ka shku burri motrës vjerrës, po. Edhe kanë shku dikumshit. Fjala gjoja sa është në Çaprush. Sa largë është me shtëpin tuaj, me fshatin tuaj? I, sa, është ashtu, jenë, më falë, unë s'kam qenë në herë atje, se sa largë nuk e një vëndin, e kuptova, po? Më falë, si kur të ke vira, doja i lirit, ishte shumë largë, ta. E në djali jem ka qenë, edhe djali, po ka qenë i vogël, jes. Dhe erdi një informacion që ishte parë në Çaprush? Në Çaprush, po i vdekëm. Kush e dha këtë informacion? Këtë informacion e dha Hismet Briza. Bashkëshatari ju? Pri Topojani, jam i lidhë me, baba jem, është i lidhëm me ta. Ka qenë kretar degë. Po pra, është i njohuri i familjes tuaj, po? Edhe, pas taj, kur ka shkua ti, qa viti bëjt fjallë? Ka dalë një tjetër, i lirë, po ka dalë një lirë tjetër. Kur thonë tjetër. Qëfar mi ti bëjt fjallë? A i shkon i vdekëm prej Tropoje. Nga Tropoja. Bësh fjallë për një lirë tjetër, një trupi pa identifikuar që është zbuluar fillimisht nga... Po, edhe këto mësë në s'kon pas që me bë, ka në arë për në shpi, në kukës. Djali është rritur. Sa vjeç është djali sot? 27. 28 gusht bërë 27. Këtë jetën e gjatë? Djalin e kam fjeru shumë. Nuk din gjanë se kam marrë këtu. Nuk e ke të reguar? Por a i e kërkon babajnë e ti? Kërkon të. Qa një vetëm si fotografi, së është të një. Ja ke të reguar gjithë historin? A i di nuk shtë të. Sot për sot nuk din gjanë se kam marrë këtu. Jo, a i sot është i rritur dhe ndoshta njës dhe vetë kërkimet për babajnë e ti, për të kërkuar personin me emi Sefer Sadiku, për të dëgjuar dëshmin e ti, dhe unë gjerasti në këtë momentit i bëjthirje, këtit është shqiptari nga Gjakova me emi Sefer Sadiku, nëse është duke në ndjekur, apo familjarët e ti është e rëndësishme të lidhet me studion e emisionit pa i gjurëm, për të në adhër një dëshmin, nuk e akuzojmë në mënyrë absolute për humbje në Ilir Drizës, për duke ditur që a i ka qenë personi fundit që ka pasur kontakte me babain e një djali që sot edhe i birja me sigur që e kërkon, ka qenë i fundi që kanë udhëtuar nga Kuksi drejt Gjakovës, është rëndësishme të dëgjojmë edhe dëshmin. Pasi bashkëshorti e tij Aishe ka qenë shumë e re në ato vite, edhe pse ka qenë në Gjakov në seanca gjyqësore që janë mbajtur në ato kohë, ajo nuk i ka mbajtur mend shumë detaje, ndaj u bëjtirje pikërisht personit me emrin Sefer Sadiku nga Gjakova e Kosovës, nëse është duke na ndjekur, ka dy numra poshtë ekranit, një numër celular dhe një numër fiks që ndodhet aty, por mund ta shkruaj edhe në faqen tonë Facebook-ut pa gjurmë Report TV. Unë uroj
uroj dhe shpresoj që ky person të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë për të dhënë ai versionin e tij, ndoshta ndonjë detaj që mund të mësojmë më shumë, mund të arrijmë dhe të zbulojmë të vërtetë. Edhe pse dyshohet sipas tij siç është shprehur ai përpara policisë që është vrarë nga policia serbe. Ndërkohë që ju jeni duke parë foton Ilir Drizës dashumish, Ilir Adem Driza, i cili ishte Iris, sapo martuar, mund të themi, pak vite kishte që ishte martuar, ma ishe Drizën dhe kishte sjell në jetë një djalë që në atë kohë ishte 3 vjeç kur ai humbi, jetoni në fshatin Kalis të Kuksit, u largua nga shtëpia mëngjesin e 20 kushtit të vitit 1997, pasi një person, dhe ai person u identifikua që është Sefer Sadiku, mbriti në banesën e tyre dhe e kërkoi. Ilir Driza doli nga banesa, takoi shqiptarin nga Kosova dhe ai nuk u kthye më në shtëpi dhe që prej datës 20 gusht të vitit 1997 nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ka kaluar plot 25 vite dhe familjarët nuk kanë mësuar asgjë, edhe pse bën denoncimin në policinë e Kosovës dhe pse u zhvilluan seancat gjyqësore, u mbyll ajo dosje, nuk u zbulua asnjë gjurmë jete për Ilir Drizën. Unë u bethire të dashur miq gjithë shqiptarëve të Kosovës, kush e ka njohur Ilir Drizën, i cili dyshohet se në vitin 1997 transportonte armët nga Shqipëria drejt Kosovës, kështu dyshohet të paktët. Nëse ju e njini, jeni të lutur të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë për të mësuar të vërtetën se çfarë ndodhi me fatin e tij dhe është Aishe Driza, kjo 49 vjeçare që vazhdon të apresi tek dera e shtëpisë ku ai e la dhe djali sot i është bërë burr. E dashura ishe, vazhdon ende ta presësh? Ju e tha që dyshon që mund t'jetë larguar nga kjo jetë. Do shta diçka e keqe mund t'i ke ndodhur. Nuk më shtu më, se nuk më në më. E thash. Se unë besoj nësë ai do ishte larguar në një vënd tjetër, nuk ishte arsye që mos të të merte në telefon. Si u largu në vënd tjetër. A i për shemë nuk po të mëna, na kemi pas shumë harmoni, shumë ashtu në. Me dashuri jemi marë. Të dy me dashuri. Që të thane ti, a i ka palan... A se dishoj se nuk e qoj me ndjen tjetër kun se për shemë më falë. Më ka tratu edhe ka marë grua tjetër. Ata vetëm se Feria Sadiku ma ka ashtu, se si ka në të gjatë. I vetëmi person që ju dyshon... Kemi pas shumë nash me vjërën, nash kunati, kam marrë vajzën e dajës për kunatin. Si... A, jeni kurshim? Kunat. Të vetëme kujtime ke vetëm këto foto tani. Më farë. Sa vjeç ka që në këto foto? Iri. S'kam qenë, jam familje, kam 4 vlezër, e vetë mja motar jam, 2 vlezërit i kam me policinë, në të janë, si me ta thamë. Mu vetëm dishoj të Gjokovari, se si jam puna, më nuk digja. Shkur. E kuptoj që aty dyshoni se a i ka qënë personi fundit që ka pasur kontakte me bashkëshortin tuaj? Unë që tash, se si janë njohë, se si janë ashton, se si zdigja. Unë tash, jam kanë katunare, jabandjie, për të marrë një në tjetërin e kemi marrë me dashni, për, se po më ka tratua harroje. Edhe në kopë sa ashtu ashtë puna, këtë jetë për veti, pëse për mu pa kërënësi ka. Tjetoje, po? U shma zbulon. Ato kërkoni, pra ndë ke ardhur në këtë studio. Në atë kohë kur a i është larguar, ti ke qenë vetëm 24 vjeqë. Shumë ere. Ndërsa, Iliri ka qenë 26 vjeqë. Iliri? Iliri ka qenë 26 vjeqë në 27 vjeqë. 26 për 27 vjeqë. Po, në 97. Qështu si kur e kam djallin, qështu ka ashtu. Në mosën e djallit. Momenti që është larguar. Edhe... Vazhdo në titosht të ke njëta shpi. Apo ke ndruar banes? Edhe pse është një histori shumë e vështirë. E dashura ishe edhe për ne gazetarët. Për të zbuluar të vërtetën e Ilir Drizës.
që kanë kaluar kaq shumë vite dhe nuk janë pak, janë 25 vite, dhe të mendosh që ngjarja mund të jetë zhvilluar në Gjakov të Kosovës. Ndoshta diçka e keqe mund të ketë ndodhur me fatin e tij. Ju dyshoni tek një person, tek një shqiptar nga Kosova që ai mund të ketë gisht në zhdukjen e Ilirit ose ditë vërtetën e Ilirit. Por nëse ngjarja ka ndodhur siç ai e ka rrëfyer, që mund të jetë vrarë edhe nga policia serbe në 1997, pasi edhe Kosova ishte trazuar në atë vit, pas dy viteve aty shpërtheu lufta dhe e dim se çfarë ndodhi në atë vend. Mund të ketë ndodhur dhe ashtu, ne nuk e dim. Por ju kërkoni në fund të fundit ta mësoni të vërtetë dhe nëse ai është vrarë, të gjeni eshtrat për të patur një varr. Se besoj se e kanë vrarë. Nuk e beson. Vetëm do të ketë dorë kjo gjavavari. Por çfarë dore? Si e mendoni ju? Ka dorë në shkuptim? Si më ta thënë, atë që i shkatët ka qenë, sa së ta mërë, ka qenë shumë i shkatët. Ju dyshoni se ka qenë, vetëm, ka qenë Kosovari që mund ta ketë vrarë, dyshoni ju, jo policia sërbe? Se besoj se asë sërbi, asë ashtu vetëm kjo gjavavari mund të ketë dorë në ta. Mund të ketë dorë në të shkuptim, që mund ta ketë vrarë, apo që... Po që tash o do të ketë vrarë, o do t'i ketë prit maskukës, e... Për t'i marë parat, për t'i grabitur parat. Një, e disi e puna me më falë, se... Jo. Jo se janë të tatan, po e tregojnë shumë të poshtër këtë. Që këtë seferia sa probleme. Shumë të poshtare, tregojnë në bile thonë, se është shumë i shumë uzdigja. Asë një fasedi, asë kam... Po, që ta është nuk e di. Unë uroj dhe shpresoj të zbarët kjo e vërtet në për e të parë e dashur Aishe, po e prezentojmë historinë e bashkëshortit tuaj. Unë të premtoj që në ditën e vijim ne do t'a japim pasaportën e ti televizive, ndërkohë që unë do t'i përsërisë edhe njerë të dhënat e Ilir Adem Drizës, dashumiq, ka qenë vetëm 20 vjeç 26 vjeç, më falni, për 27 vjeç, në momenti që doli nga shtëpia dhe nuk u kthye më. Nëse është ndoshe mirë, ai sot i bie jetë plot 51 vjeç, vendlindja fshati Kalis Kukës, u largua nga shtëpia mëngjesin e 20 gushtit të vitit 1997. Drejtimi është i paditur, por nga verifikimet që kanë bërë familjarët, dyshohet se ai kanë bërritur me shqiptarin nga Kosova, nga Gjakova, me emrin Sefer Sadiku. Kam bërritur në Gjakov dhe aty ka ndodhur një incident me policinë sërbe, ku kjo e fundit ka gjuajtur kundrejt Ilir Drizës. Kështu është shprehur Sefer Sadiku, por nuk dihet e vërteta, familjarët kanë dyshimet e tyre. Unë ju bëj thirrje të gjithëve shqiptarëve të Kosovës, pasi besoj që Iliri ka udhëtuar në Gjakov dhe aty mund të jetë njohur dhe me shqiptarë të tjerë, nëse e njohin e dinë të vërtetën se çfarë ndodhi pikërisht në datën 20 gusht të vitit 1997 me fatin e këtij shqiptari nga fshati Kalis i Kuksit, që mban emrin Ilir Driza, mos të hezitojnë të lidhen më njëherë me studion e emisionit pa gjurmë. Vazhdimisht i përsëris kontaktet tona dhe asnjëherë nuk lodhem. Kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që mund të lidheni. Na merrni telefonosh redaksia e emisionit pa gjurmë që mundohet çdo thirrjen tuaj ta presi, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë report të vosh redaksia e pa gjurmit që ju kthem përgjigje. Mund të më shkruani dhe në Instagramin tim Odeta Dume, mund ta gjeni aty dhe do mundohem dhe unë në çdo moment t'ju jap përgjigje. Mirë, Aishe, do ta mbyll me një mesazh. Një mesazh që nuk e di kujt i drejtohesh. Çfarë mesazhi e pashë? Ndoshta mund t'i drejtohesh Sefer Sadikut. Ke diçka për t'i thënë që ai pas kaq shumë vitesh mund të marrë guximin dhe të tregojë të vërtetën çfarë ndodhi, sepse ju vazhdoni të dyshoni. Më fal. Ai me këto rrethana që ka bë, ai se besoj se tregon të vërtetën. Ja, janë më nëmë, dega e Gjakovës, dega e Kuksit, dega e Sedisi me ta thanë, po, me gjitha ta, vetëm në kofë shëzoja 3 metrë. Me më falë, me gjitha ta, po, po të mundësi, me në një mua, me zbarë që ishte në mija ashtë, po, po dhe gjanë, shtash, se dhe besë. Por ndoshta ka shqiptarë të tjerë nga Gjakova, që mund ta kenë njohur bashkëshortin tua Ilirin, përveç këti jo, dikush tjetër jo. Atë ti nuk e di. Atë ti nuk e di, sepse ti nuk e dije që Seferi e kishte mik Ilirin. Ti u habite e mësove atë ditë. Ti nuk mund të dish se sa shqiptar të tjerë mund të ketë njohur bashkëshorti juaj. Ne nuk dim gjë. Dikush
mund ta dikte të vërtet dhe të na ndihmoj me telefonata, qoftë dhe anonim. Që ta shëti, se di se më ta thanë, po më di se ki person ataku vetëm Kukës se ka qenë me qira me grue. Grua në ka prej Kukësit ti. Sikur më kanë thanë se se njof. A, se Feri është martuar këtu në Shqipëri? Po. E ka nusë nga Kukësi? Po, më të në shaban jasë adiktut. Dhe a i mund t'jetë njohë me bashkëshortin tuaj po në Kukës? Po që ta shu... Edhe këto, në këtë familje nuk e një bashkëshortin, se më falë, se... Si më ta panë, se këto janë në pak... Po mirë, mos i themi ca gjëra, a ishe nëse nuk do t'i thuash. Unë t'falenderoj që të pata në studion e emisionit Pa Gjurmë, ta uroj me shpirt dhe zemër, ta zbardhësh të të vërtet për të mësuar për fatin e bashkëshortit tënd, çfarë do të këndodhë. Nëse shkëshëm, po nuk komunikojmë në fakt me çdo familje, se s'është për... Unë uroj dhe shpresoj që të zbardhët kjo histori dhe pse theksova edhe në kryet e erës, që janë histori të vështira edhe për ne gazetarët. Falenderit Aisha dhe do mbetemi kontakt. Faleminderit. Mirë, do ndjekim këshillat e biznesit dashurish, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, do kalojmë në një tjetër histori, do të flasim për historinë e një vajze, një vogolushe 9 vjeçare nga një fshat i Shkodrës dashurish, e cila ka nevojë për ndihmën e emisionit Pa Gjurmë, vetëm pas pak me mua do të jetë babai i saj për të na treguar problemet e vajzës së tij. Ndjekim reklama dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurmiq dhe historia që do trajtojmë në këtë pjesë na çon në qytetin e Shkodrës, konkretisht në fshatin Mjet të Shkodrës. Do të flasim për familjen Plepi, ku vajzën e tyre 9 vjeçare, e quajtur Elisa Plepi, në moshën 3 vjeçare nëna dhe babai mësojnë se vajza kishte çrregullim të spektrit autik dhe prapambetje mendore të thellë. Të dy prindrit jetojnë në kushtet të vështira ekonomike, kanë të vështirë që vajzën ta çojnë te psikologu, gjë të cilën nuk e gjejnë dot në fshat, duhet të udhëtojnë në qytetin e Shkodrës që ajo të marrë trajtimin e duhur nga specialistët e duhur. Babai i saj ndodhet me mua në studio, është pikërisht Bledar Plepi, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje, uroj me për emisionin. Unë jam Bledar Plepi, nga bashkia Vëlez, fshati Mjet. Unë kam një fëmijë të smur, e kam një epilepsi. Po. Më ka smurë 3 vjeqe. Në moshën 3 vjeqare. 3 vjeqare. Po, përpara se ti të ma tërgosh, Bledar, gjithë historinë e vajzës tuaj, gjithë problemi që ju pasni tani në familje, ne do ndjekim një material, një kronik që ka përgatitur redaksia e emisionit Pa Gjurmë. Do të ndjekim dhe rikthehemi. Bledar Plepi është një 36 vjeçar nga fshati Mjet i Shkodrës, baba i dy vajzave, por sëmundja e vajzës së madhe e ka detyruar atë që të kërkojë ndihmë në emisionin Pa Gjurmë. Elisa Plepi është 9 vjeçë sot, por temperatura e lartë që kaloi kur ishte 3 vjeçë e la vogëlushen me pasoja tepër të rënda. Nga një vajzë shëndetshme për 6 vitesh, ajo është diagnostikuar me çrregullim të spektrit autik e prapambetje mendore të thellë. Për pasoj, Elisës i ka ikur e folura dhe çdo ditë pëson kriza duke u rrëzuar në tokë. Në çdo moment të ditës ajo ka nevojë për një person që t'i qëndrojë afër dhe të kujdeset për të, pasi ajo nuk është e aftë as për nevojat e saj personale. Nëndvjeçarja merr medikamente dhe çdo javë shkon në spitalin e Shkodrës për kontroll dhe për të marrë serum. Sipas mjekëve, vajza mund të rikthehet në gjendje të mëparshme nëse kurohet jashtë shtetit, por kjo familje e ka të pamundur për shkak të pamundësisë financiare. Vajza trajtohet me kemp 100.000 lekë, ndërsa nëna e saj Brikena, 35 vjeçe, merr 100.000 lekë të vjetra pasi ka përfituar kujdestarinë e saj. Është ajo e cila kujdeset për vajzën që nxjerr shëtitje apo edhe për nevojat e saj personale. Ajo është një vajzë qetë dhe për shkak të problemeve shëndetësore, ajo nuk frekuenton dot shkollën. Bledarja ka të pamundur të punojë pasi edhe ai trajtohet me kemp. Ata kanë marrë borxhe dhe kredi për vajzën, pasi nuk munden të përballojnë shpenzimet. Bledari dhe Brikena janë martuar 10 vite më parë dhe janë prindër edhe të një vajze tjetër 4 vjeqe. Kjo është historia e vogëlushes Elisa Plepi të dashurmiq. Bledar, e shkoj që jesh shumë i emocionuar. Shumë e bo. Nërkohë që regjia sërish na shfaqi videot e vogëlushes. E vajzës tuaj. Po.
tetar. Unë kuptoj dhimbjen që përjeton si baba, teksa shikon vajzën tuaj. Edhe videot që na ke sjell, që nëna mundohet të kujdeset dhe të qëndrojë 24 orë pranë vogulushes. Sot e di, shako, a vujt e i fmi? Vuani se nuk keni mundësi për ta trajtuar te një psikolog. Për herë të parë, baba ju ka bërë Elisa. Është vajza e madhe e shtëpisë? Po, po, vajza e madhe. Ai u ka bërë prindër për herë të parë, jeni bërë prindër. Po, po, po. 3 vjeçë, ti si e bën 3 vjeçë, janë konë shumë mirë. Më ka smurë. Zhjini saj ka që normal, dhe në moshën 3 vjeçare. Po, po, ti ka pa njësë të full. Edhe të është nuk fletë hishë fare, të është 5 vjetë, dhe me thonë, totalisht, i ka i fullmit, e kam shumë mjekësi, ku se kam pasë. Për në Shqipni, s'kam lënë vend bashku, Doktor Esha shku, nërse e ka përsi për mjekja. Po. Ka me i të mindru i lëshet, ban je pike shërup, mas i ban fky, shë tjetrin, ja ka ndru 3 herë. Në fond ka thonë Shkodra, nuk kam qa me i ban. E kam pasë në Tiran, të të spitali i fëmijëve. Po. Kanë frikë mi bon së rume, kanë frikë se ka kjo kur ka krizat e deferman, dhe me thonë e ka për kësho krup, edhe thot, mjeku thot, me bon me ma kopë në së rume, më më desë. Se së rume e mytë. Gjiko, e kam posë. Se autizmi është një shregullim që veçohet në vështësit... Një shkendi elektrike u shukë në të rumë. E komunikimit, po, po. Të këfëmijët, gjë e cila është e qarë dhe dalushme dhe të vajza juaj. Po. Përveç pikërisht të çrregullimit të spektrit autik, ajo ka dhe prapambetje? Ka prapambetje mendore totalisht, nuk i e ka trunin e djegum. Ja ka djeg temperatura e mençme u shukë kjo. Temperatura e lartë? Po, e lartë e mençme. Po, që farë ka ndodhë në moshën 3 vjeqare? Vajza kaloj një temperaturë të lartë? Kaloj temperaturë, dhe me thonë, i rrasë si me t'ja shpjegu si tipin frakti. Edhe shumë Shkodër, të doktori thot, ka kalu temperaturët në altë. Sa i shkoj temperatura nëse i kujtohet? Temperatura i ka shku të 40. 20. Po. Temperatura dhe ka që fatale. Fatale e... Për shëndetin e saj. Me sonu ma atëherë, prej në temperaturë ka kalu një epilepsi. Se në gjurë mjekësore, thot epilepsi na... Në ka të ndërë të thënë së mundje toke. Së mundje tokës, po. E kuptoj, në gjuhën populore. Po. Gjithë të cilën e kap shpesh vajzën? E kap shumë shpesh. E kap 5 herë një javë, për shemë. Nuk e kap një mujë. Po? Ka goditje shumë të mdoja. Të forta. E për shrazotën, kam hec me ta, më kanë një mojë shoshnija, kam shku 200.000 lek njoj, 200.000 njoj, 200.000 njoj, kur ka ardhë puna, jam detyru me him bank, kredi, me pagu për shlip. Edhe sot pagu i kredin, ajo i merë 200.000 lek kemp. Po, se trajtojt me kemp, po, vajsa. Po, i merë, po, ajo i shku një loqe, pomperse, do të me shu 4 herë një javë, do të me shu Shkodër, mi bojnë sërëm. Po, pse ja bëni të sërëmet? Për me qetsu gjoja. Jep një qetsus? Po, qetsus. E kam pas para 2 javësh. Jo, para mujtë e kam pas 2 javë të shtrumë në Tiranë. Po? Këtu? Këtu në pediatri? Po, të pediatria, një doktoresh. Po, pak rëndë si ka emri doktoreshës? Bijem një Boshati. Po? Aida Boshati. Mu më ka thonë Aida Boshati, kur shë me i ba nuk kena. Aja dënë tha një nërhyrje jashtiti. Dërhyrje ku? Në cilën pjesë të trupit që ta këptojmë? Kry, kryti. Kryti, më mërja. Po pëse, qëfar ka vajza? Sepse në djenin time, ndoshta, mund t'jeme gabuar për prapambetje mendore, nuk ka operacione.
vajza ka ndonjë problem tjetër që duhet bëj operacion, se ne do lidhemi pas pak edhe me mjeken po, që po. E ndjek vajzën tuaj për të na i sjaruar qarë situatën. Po, gratë në rëqe. Po, edhe shëndetin e saj mendor dhe fizik. Por në moshën 3 vjeçare, pasi kaloi këtë temperaturë të lartë, që ishte fatale për shëndetin e vajzës, po. Vajza më njëherë ndërpreu komunikimin. Gradualisht ertu ik të fulmin. Ertu elon, tak. U bën totalisht. Iku të fulmit, edhe nisi të ik edhe memoria. Kujtesa, nuk mbante më. Po, kujtesa, nuk më ke mendas, nuk folke hiç fare. Problemi me të ecurën? Problemi me të ecurën e kam pas shumë kesh. E kam bën operacion 2 herë. Në cilën pjesë të trupit? Në këmb? Në këmb, pjesa legenit. Më pat lind me kordhokë dolme. A, ka pasur... Po. Ka lindur me këtë po, lindur problem? Me këtë kordhokë në dolme. E kam bën të ushtarë oku operacion. Po? Dul me sukses. Këtu, pjesa legenit. Të shë, më ka thë kofshë në to. Të tjave, kam bëjt në alqi. A, ka thyrë këmbën vajza? Po, prap. Po? Po, kështu me hec. Karakteristike e autizmit është që fëmijet ecin dhe në majtë të gishtave. Po, hecin. Në majtë të gishtave, por ti po më tregon që vajza ka lindur me probleme. Ka lindur me probleme në njërën këmb, që ka kryer një operacion po, për ta qenë vogël. Po, kam kryer operacion, mas operacionit ma ka kapi epilepsia. Po, që ndodhi pikërisht kur ishte në moshën 3 vjeçare po. Dhe kohët e fundit, ajo ka thyrë dhe këmbën. Po, po. Këmbën që tashmë është mirë në këtë pjesë? Po, po, mirë, me komen a mirë, shumë, po, po. Kushtet tuaja ekonomike nuk mund e ndodhë që ju të merë një psikolog ja, për të bërë seancat, përsa i përket zhvillimit të fëmijës? Ja, ja. Po, kanë këshilluar mjekët, besoj, këtë gjë? Më kanë këshilluar, më kanë thonë si ky fëmijë nuk ka për një, ky fëmijë ka për jashtë. Edhe unë kam marrë se të tonë, kam marrë me i bërë lutje shëqatave, shqiptarve, me mnimu për këtë fmi, t'ja pështoj bile jetin. Se më nga kure kape smunja vetë, i thamë, zot me rëshpjotin, më se leshë qëto. O, me rëllë këthe. Janë momente vërtet prekse. Shumë më. Dhe besoj që e vuan i këtë gjëgë, kërë shikoni vajzën atë gjëndje. Si ju dhe bashkëshortja juaj. Po, po, kërë e shosja, ashtu në thamë, sot merë e shpirtin. Masë le me vujtë. Shumë më. Bashkëshortja juaj e ka të pamundur të punoj. Ja, për zotën, së mundet me punu se i shërben fëmis. E kam edhe një vojtës 4 vjeqe. Keni si në jetë dhe një vajtë po, tjetër. Po, ajo a shumë mirë. A shumë mirë ajo në gjendë e shnetësore, a mirë. Si reagon Elisa para motrës? Elisa reagon për shembull i ban zonë 3 herë 4 kthehet të shikën. Kupton? E ka kuptimin kështu me shpreh. Po, mesaj ajo e shpreh dashurinë te kjo. Po, e shpreh, po e shpreh me shputje. I ban zonë. I kërkon për shembull 3 herë, mas 3 herë kthehet në kryti. Që nuk e shikon. Po, po. Reagimin me shikimin, të shikon në sy? Ja, reagimin me shikimin e ka mirë, po, po. Në sy. Ju shikon në sy? Po, po, të shikjen. Nëse ju i flisni, ajo arin të përqëndrohet? Po, po. Arin të përqëndrohet? Po, po, të tretën herë. I banë zonë tëri herë, të katërtën herë të shikjen. Se ta je pa të koptimin se kjo një gjënë. Po? A ka reagime, në qoftë dhe në formën e bëlbëzimeve që nxjerrin nga goja, vajza? Jo, ja, nuk fol, hiç fare. As bëlbëzime. As e fjalë, as jo, e fjalë. Jo, fjalë kuptoj që sepse të arritësh të nxjerrë fjalën është gjë e madhe dhe arritje për ju, por bëlbëzime. Ja, ja, ja. Ndoshta kuçan. Jo, jo, absolutisht. Asgjë. Veç kthehet kështu, tak. Se me ta dhonë atë kuptimin si jam ty të po. I banë zonë Elisa. Edhe e koha tekjen edhe tak, këthen e të shëkjen. Të më një mujnë me qëtë fmi, për sot kënë mundësi, shëqatave, poplit.
Se kjo? Së ko keni pa e quar vajzën tek mjeku? Tek mjeku ko dy javë. Sepse, më shkuan nga stare ime në këtë momente Gjida Durishti, që është lidur me doktoreshëm këtu në Tiran, dhe thot, ka 6 muaj që nuk ka ardhur. Babajt asili vajzën për të parë zhvillimin e saj. Jo, e kam posën, nuk ashtë mojnë si e kam posën, të Aida Bushati. Aida Bushati është mjek këtu në Tiran? Po, në Tiran, Aida Bushati e kam posë të spitalin Sauk, Sauku i këto, po? Edhe e kam posë të spitalin fëmijëve. Këtu në pediatri? Po, po. Sepse unë do mundohem që doktoresh Aida Bushati, një doktoresh e zonja pikërisht dhe e falenderojmë për punën që a e bën, do ta marrë në telefon në këto momente. Po. Por ka komunikuar me gazetaren time Gjilda dhe thot që nuk e di, ka 6 muaj që nuk ka ardhur fëmia. Ndoshta keni bën do letra për kemp, thoj, për kemp. Jo, për kemp është tjetër gjë. Të rinovosh letrat e kembit dhe është tjetër gjë ta çosh vajzën për vizitë. Bledar Plipi, e ka pasur, e kam pasur në vajzën. E ke pasur për vizit? Po, inshallah. Mirë, unë do mundohem ta marrë doktoreshën, uroj që ajo mund të jetë me një pacient, me një fëmijë, duke bërë vizita në këtë moment, ndoshta edhe nuk mund ta përgjigjet në telefon, dhe e mirë kuptoj dhe i kërkoj shumë ndjes doktoreshës. Pikërisht që po e shqetësoj. Përshëndetje, doktoresha. Përshëndetje. Më fal që të shqetësoj, unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë. Unë në fakt kam një baba, i cili më ka ardhur, quhet Bledar Plepi, nga fshati Mjedi Shkodrës, që ka vajzën me çrregullim të spektrit autik. Unë desha të pyesja, me që ju keni bërë vizita, ajo ka dhe prapambetje mendore, si është situata e vajzës, sepse babai nuk arrin dot të na i shpjegoj. Ai ka ardhur për të kërkuar ndihmë. Më sigurojmë. Pati, më kujtoi se fola edhe me gazetarin, tjetër më mori 5 minuta përpara. Po, e vërtet, gazetare Gjilda. Ai vetëm nis sjelli, më kujton letra, sepse ai me vërtet që unë kam diagnostikuar, por mund të qenë 3 vjet që ka ardhur për erë. Nuk para e kam parë, para muj. Akordet kota ku në sa u këtoj? Nuk vinë, kur janë dhe lartë nuk vinë, a e vetë vjetë ju se mund që është, po në autizëm dhe me prapë ambetje s'ka si tjetë mirë, po që... E qartë. Gjëngjën aktuale të e ta shumë, sa të ndryshojnë, për agresim, dhe nuk e ti si është aktualisht. Temperatura e lartë që ka kaluar, ajo ka dhe epilepsin, që ka goditje të shpeshta. E po duhet të vinë atër të kumë, pa tjetër. Duhet vinë dhe të temë. Po pa e parë që sen. Jo, keni shumë të drejtë, keni shumë të drejtë, nëse ju vajzë nuk e keni parë që... Po pa e parë të fungi, se këto ndihjen dhe në Shkodër dhe tek ne dhe... E qartë. Êshtë një gjë këshu që po nuk është të rrinë fiksa me një doktor, sepse i kapin krizat, ka në urgjent, ka shkende në për spitalet të tjetë. Që që unë pa tjetër që duhet a shumë që të kujtohem eksakt. Doktorisha, duke nisu nga eksperienca juaj që trajtoni dhe merin me fëmijë të tjilë, në tila situata, unë besoj që një prind duhet të shpenzoj shumë aparash për të ndjekur fëmijën. Ka kosto? Jo, para nuk ka pse të shpenzoj, se një... Jo, flasim nëse do trajtoj me një psikolog privat. Ajo, pasaj është qire dhe shtetë jo ofronë opcionet e veta, nuk janë një aftushëm, por ato kanë ndimat ekonomike që akordon shtetë i shqiptarë. Me gjitha të është matikëti shumë e madhe. E vërtet. Në mënyrën më absolute, absolutisht që shpenzojnë dhe hargjojnë. Unë babajmë ka se disa video të vajzës janë vërtet të dhimshme të vajzës. Absolutisht, janë impresionuse, po këshu janë shumica. Natyrisht është një gjë për e rëndë shumë. Dhe kërësha, të falenderoj sinqerisht, se e di që onorarin e punës. Miru pafshim, miru pafshim. Bledar, ndoshta ti ke shkuar të doktoresha, dhe je marrë vetëm me letrat për të përfituar kempin, por vajzën që doktoresha Aida ta vizitoj dhe të shkoj gjëndjen e saj, ajo thotë që në moshën 3 vjeqare unë nuk e kam vizituar. Dhe është e rëndësishme që babaj ta sjeli, sepse ka përkesime vajza nga viti në vit, mos temi nga muaj në muaj, dhe është shumë e rëndësishme që ti vajzën ta qosh, ta sjeli shtu në Tirante, pediatria, doktoresha është e gatshme të presi u du nga komunikimi pikërisht, se si ajo foli, dhe është e rëndësishme. Pa dyshim që ti ke nevoj, një farë mënyra, unë e pyeta doktoreshën se sa shkon kostoja
edhe pse shteti ofron pa dyshim për këta fëmijë, por nuk është e mjaftueshme. Unë e kuptoj që shpenzimet janë shumë të mëdha. Që fakti që ti do kapësh një taksi, se nuk mund të udhëtosh dot me autobus me vajzën, po do kapësh enkas një taksi nga fshati për të ardhur në Tiranë, për të bërë një vizitë vajzës dhe për të rikthyer sërish në fshat, për ty është një kosto e madhe. Unë e kuptoj, nis nga këtu shpenzimi. Dhe deri mënyra që se si do ta trajtoni me një psikolog që ta meni aty në fshat që kostoja është akoma më e madhe. Është e rëndësishme realisht ti të ishe në studion e emisionit Pa Gjurmë, por dhe ne u qartësuam nga doktoresha të jap një këshill që të shkosh sa më shpejt. Për zotën e kam posmër, nuk ka kon, nuk ka bën muj. Po e ka vizituar doktoresha? Po shaket zotë. Dhe çfarë të ka thënë? E ka vizituar, e ka kartelin e hapme. Ku po ku e ke vizituar, te pediatria apo? Te pediatria. Pa në Sauk e kam pranu këto, të pediatria. Nuk ka lidhje, doktoresha që sa po folën nuk ka lidhje me spitalin e Saukut. Jo, jo, nuk ka lidhje, po është doktoresha atje. Doktoresha Ida punon të pediatria. Po. Dhe nuk ka lidhje me spitalin e Saukut. U për shatim ko adresu. Mos e nga të ronë. Jo, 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 kam posë të pediatria, këto poshtë. Dhe që fa të tha, doktoresha, kur e vizitoj për para një muaj? Ja, kam shu, e ko vizitu, e më tha mu, tha. Po. Kjo tha, për mu, tha, nuk ashtë ta. Unë tha, ishte i kempin. I bajnë, tha, një pëdërë. Po, që të mirë i kempin? Paraplojik. Paraplojik. E, për shkak edhe të gjymëtyrve. Po, e kaloj, tha, për rritje kempi, tha, ja bajnë. Jam konë mi që vojzë. Por, për pjeset e gjymëtyrve? Jo, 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 për pjesën e gjymëtyrve, jo. Për, jo. Për kempin, tha, si kjo, tha, pra, nuk ashtë... Pra, për keni bërë vetëm për kempin. Për, po. Se kjo tha nuk është në gjenje. Por gjithsesi, ajo që unë të këshilloj, Bledar, ndoshta edhe në përmjet stafit ton, ndoshta ne mund të ndihmojmë makinën që kemi në report të vojë që e kemi në dispozicion të dalim në përrethe për të xhiruar, mund ta vendosim një nga këto ditë që ti ta sillësh vajzën dhe doktoresha Ida ta vizitoj. Për të kuptuar gjendjen e saj, ndoshta mund të shtohet më shumë doza e ilaçeve, mund të paksohet doza e ilaçeve, vajza merr mjekime? Po, po, po. Merr mjekime. Po, sa ko ke që nuk ja ke ndruar dozën e ilaçeve? Ko 3 muaj. 3 muaj. Po. Dhe për herë të fundi kush mjek ti ndroi ilaçet? Shkodra apo Tirana? Tirana është një mjek i Petrels. E pra se ti Florian Doshi. Sepse e tha dhe doktoresha që këto raste zakonisht prindit për shkak të problemeve shkojnë në urgjencë dhe mjeku rohej që është aty lidhen direkt dhe ai u jep ilaçet. Pra ju keni ndruar shumë mjek. E sqaroi dhe doktoresha Ida këtë gjë. Po, po, kam ndruar shumë. Shumë. Por unë të këshilloj, jo të këshilloj, por mendimin tonë ti do ta bësh këtë gjë tashmë që të ta sillni vajzën te doktoresh Aida për t'i bërë një vizitë për të parë situatën e saj, nëse ajo vërtet ka nevojë për operacion për pjesën e gjymtyrve që të paktën të eci lirshëm, sepse duket edhe nga kjo video që nëna është duke ushqyer vajzën, po me ushqimin refuzon e merr ushqimin e plot vajza? E merr, e merr. E merr ushqimin. Po po. Do ta mbyll me një mesazh që në fund ti për atë ke ardhur, ti bështire gjithë shqiptarve që na ndjekin. I bëj thirrje gjithë shqiptarve të më ndihmojnë me këtë fëmijë për sa të kenë mundësi. Zoti ja u shpërbleft mirë e morë. Bledar, dhe unë uroj dhe shpresoj që shqiptarët që janë duke na ndjekur në këtë momente të reagojnë, por edhe institucionet që ndodhen në zonën tuaj të reagojnë për të ndihmuar, pasi është vërtet e dhimbshme. Dy prindër në gjendje jo të mirë ekonomike nuk kanë mundësi qoftë të kapin taksi për ta çuar vajzën e tyre për vizitë në Tiranë apo edhe në qytetin e Shkodrës. Unë të falenderoj që të pata në studion e emisionit Pa Gjurmë. Uroj të bëhet më mira për vajzën tuaj. Për stafin tuaj. Të falenderoj. Mirë, do ndjekim këshillat e biznesit dashumish dhe rikthehemi bashkë në pjesën tjetër. Jemi rikthyer në studio dashumish dhe në këtë pjesë të fundit do sjellim në fokus këndin e pasaportave. Redaksia e emisionit Pa Gjurmë ka përcjellur disa foto për t'i prezantuar këtë mesditë dhe do ta nis me pasaportën televizive të Nashifer Liçi dashumish, një 59 vjeçare nga Elbasani e cila ka humbur përpara shumë vitesh, përpara 30 viteve, konkretisht në vitin 1992. Ka humbur së bashku me dy fëmijët e saj, ndërkohë që regjia më ndihmoi me pasaportën e 59 vjeçares. Që në qershor të vitit 1992 ajo ka qenë vetëm 29 vjeç, Nashifer Liçi së bashku me dy fëmijët e saj për shkak të konflikteve që kishte në familje, largohet dhe humb kontaktet me gjithë familjarët e saj, me nënën, babain, motrat dhe vëllezrit. Kanë kaluar shumë vite
nga 1992-shi dhe familjarët e saj nuk kanë asnjë informacion për Nashifer Liçin, jo vetëm për vajzën, por edhe për dy niprit e tyre. Ne do ndjekim një kronik dhe një material që kemi përgatitur në momenti që kemi trajtuar këtë histori dhe rikthehemi në studio. Vitet kalojnë dhe bashkë me to, rritet edhe shpresa e familjarve për të arritur në gjurmët e Nashifer Liçit, së bashku me dy djemt e saj, të cilët vendosën të largoheshin për të mos u kthyer më, me qëllimin e vetëm, për t'i shpëtuar dhunës. Unë si motor, më qanë zemra, më qanë shpirti, kom 28 vjetë, janë rritësunjet e në popurra, si qunët e mi. Ju thëmë po i deshi kjefi, mos zvi, vetëm ta shofim, t'i njëm zanin. Unë e të vetëm kaqë modër që ose do në njojë dhe shkovit e emision. Thonë që si do që të kërën rrëdhë njarë dhe saj, si do që të kërën përfundu, ashe mi pritme, ashe mi pritme i të shpi. E modra, Shefikati dhe i vëllai Qemali i drejtojnë kështu në Nashifer Liçit, një 30 vjeçare aso kohë, kur vendosi të largohej së bashku me dy djemt e saj të mitur, Fjedor Qelmetaj 9 dhe Klodian Qelmetaj 11 vjeç nga qyteti Elbasanit 29 vite më parë. Nashiferi kishte 2 vite që i kishte dhënë fund martesës me Mevlut Qelmetajn, me të cilin ishte martuar në vitin 1979 me shkuesin e Elbasan, një martesë nga e cila erdhën në jetë dy djem. Dhuna e vazhdueshme që Mevluti ushtronte mbi Nashiferin, për shkak se ai ishte i alkoolizuar, e detyroi nënën e dy djemve të divorcohej në vitin 1990, por edhe pas kësaj, ato jetonin në të njëjtën shtëpi, ku dhuna sërish ishte e pranishme. Ka humbur vitin në qeshor të vitit 92. Ka qenë rreth 30 vjeç. Ka pas dy çuna, një 11 vjeç, një 9 vjeç. Ka qenë ndarë në burrë, po bashorti ishte pjenet, ishte bigjosçi. Kokorleku shtëpis çonte. Sa ditë erdhi ke baba, ke vllaj. Pastaj shkoi po në shtëpi vet. Ky në fakt i tha, më thon drejtën, se kam qenë aty vet, i tha, motër mos ik më atje, tha. Rri këtu ke vllaj. Ai u iku atje ke shtëpia vet. Masa kovësh, se kush jam ushe menjen i ku... Po, kështë thonë që ka ik mi qunë 16 vjeqe dhe mi isho që ka qu. Po jo, nuk ka thonë gjo, po neve mas njerëzët që veshin, vinshin njerëzët në Greqi, emigrante këta, hoshin që nashe janë Greqi, nashe janë këtu. Ka qeni gotë se nuk ka pas njeri në botë, mori i gru speciale, kur erdi puna, e shkataroj, e zore rrugë vetë. Motrës e Nashiferit, Shefikatit i kujtohet mjaft mirë momenti i takimit të fundit mes të dyjave, ku 30 vjeçarja i pohon se donte të largohej. Pak ditë më pas, kur Shefikati shkon në shtëpinë së motrës, ajo nuk e gjen atë aty, por fshinjet i japin lajmin se Nashiferi ishte larguar së bashku me dy djemtë e saj, drejt Greqisë. Ma përpara më pa të thonë që, edhe thamë i motrë kushtet e mija, sa unë, haja do vras vetën, haja do ikë, ku do ikësh, je që benë hështia, po ka ikë me një. Pa ja, ja, pa bëjshë ka. Me breng në zemër, prindrit e Nashiferit kanë ndëruar jetë dhe sot në kërkim janë motra dhe vëllai i saj, të cilët prej 29 vitesh nuk kanë asnjë informacion në lidhje me fatin e Nashiferit dhe të dy djemve, dikur të mitur dhe sot burra. Kjo është historia e Nashifer Liçit, të dashumish ku dyshohet që ajo kishte nisur një lidhje në atë vit, në vitin 1992, me një person nga një fshat i qytetit Elbasanit dhe dyshohet se ia larguar drejt shtetit grek. Të paktën këtë gjë ka pretenduar dhe familja e saj kur ka qenë në studion e emisionit pa gjurmë, por nuk dihet e vërteta. Ndërkohë do t'jap dhe të dhënat e dy fëmijëve të saj, të cilët dhe ata rezultojnë të humbur. Djali quhet Fjedor Qelmetaj, sot i bie jetë vetëm 38 vjeç, ka qenë 8 vjeç kur largua me nënën dhe vllain pikërisht në vitin 1992, ndërsa djali tjetër i cili dhe ai rezulton i humbur quhet Klodian Qelmetaj, 40 vjeç i bie jetë sot, ka qenë vetëm 10 vjeç. Në vitin 1992 kemi dhe foton e djalit të vogël, një foto që ruan familja e në Nashiferes. Kjo është fotoa e Klodian Qelmetaj, ka qenë fëmijë, nuk e di moshën konkrete kur është realizuar kjo foto, por ai ka qenë 10 vjeç në vitin 1992 kur largua me nënën dhe nëse është ndoshë mirë, s'ka ndodhur diçka
e keqe me fatin e tyre, sot i bie tjetë Klodiani plot 40 vjeç. Unë uroj dhe shpresoj që nëna me dy fëmijët kënë bëritur në shtetin grek të jetë mirë dhe pse jo, pas 30 viteve a ka një familje që ka lënë në qytetin Elbasanit. Do të kalojnë në një tjetër pasaport, do të flasin për Skënder Ajazin, 49 vjeçari i cili ka humbur kontaktet me familjen nga Greqia dhe konkretisht në vitin 1997 nga Arta e Greqisë. Ne ndjekim një kronik që kemi përgatitur edhe për të riun asaj kohe, se në atë ku ka qenë vetëm 24 vjeç, dhe rikthehemi në studio. Skënder Ajazi ka humbur kontaktet në vitin 1997 nga qyteti i Artës në Greqi, kohën në të cilën ishte nisur me të vëllain e tij në kërkim të një jete më të mirë. Por ky vit do të rezultonte fatal për jetën e tij, pasi zhduket pa lënë asnjë informacion për familjarët. Skënderi kishte shkuar edhe më herët në Greqi, që në vitin 1993 në Kardic, që nga ajo kohë deri në 95-ën, Skënderi ka shkuar në Greqi dhe shkthyer disa herë, duke punuar me periudha disa mujore. Por pikërisht në vitin 1995, ai është nisur sërish drejt shtetit grek me të vëllain e tij, Gëzimin. Të dy vëllezërit kanë shkuar sërish për të punuar në Prevez, te një pronar me emrin Dimitër. 5 muaj më vonë, vëllai i tij Gëzimi është kthyer në Larisa, ndërsa Skënderi ka qëndruar aty deri në vitin 1997, ku më pas dyshohet të jetë larguar drejt Artës, pasi nuk ka marrë paratë plota nga pronari ku kishte punuar, kohën në të cilën të dy vëllezërit shkëmbenin biseda, deri në datën 26/1997, ku ishte edhe kontakti i fundit i tij me familjen. Në 96-ën kam punuar 5 muaj bashkë me vëllain deri në majt 96. Po. Pastaj ai pronari nuk kishte punë, nuk theha po. Çfarë vendi të Greqisë? Në Arta. Në Arta të Greqisë. Pra, ju në vitin 1996, së bashku me vllajin, niseni në Arta të Greqisë dhe punoni 5 muaj. Un 5 muaj kurse vllai. Po. As kishte punë pranaj, u ktheva për Shqipëri un, edhe vetëm në Larisa. Po. Edhe komunikojmë telefon në Larisa deri në 97-ën. Në korrikta të shtatën u ktheva për Shqipëri un. Po pra u ktheva, bisedoja me të në qershor, tha do ikin në maj vllai. Në maj pastaj e majtë pra edhe një maj se kishte punë shumë. Bisedova me vllai, tha për një javë, tha, do flasim prapë telefon. Pastaj huma kontaktet unë. Mora në telefon në pronarin, tha, është larguar, tha. Ai ju kishte treguar në telefon që do largohej nga Arta për të vajtur ku? Ju kishte treguar në një vend se ku? Në qytet tjetër të Greqisë apo do kthehesh në Shqipëri? Për Shqipëri e kishte. Për Shqipëri. Po. Ndërkohë pronari çfarë i komunikoi? Pronari vetëm është larguar kaq. Pastaj mora në telefonin grek tjetër të Dimitrin. Po. Edhe ai na konfirmoi që më ka marrë në telefon, ai ka ardhur me zitor, unë ma keni mi takuar, ai ka dorëzuar 1 milion e gjysmë drami në atë kohë. 1 milion e gjysmë drami, po, pra. E mbajti këna 4 vite dhe i kemi marrë ta lekën. Me një shiforin është zanë që për punë lekësh, nuk ja ka dhënë në rrugën të gjitha. Pronari grek. Po. Pra, me një nga pronarët grek. E ki Artës, një shiforin. Në Arta, po. Po. E ka bërë pasojë me 100.000 drami, ka paguar me 90. Edhe kanë bërë llafe, është larguar në këmbë. Ka mor zitorin, i ka qu takuar me grekun tjetër me Dimitrin, i ka dërguar lekët atë. Ka hutuar me zitor. Me zitor, e ka shiforit. E ka takuar pronarin tjetër? Po. Dhe çfarë ka komunikuar me atë pronar? Unë i vajta ke shtëpia këtij Dimitrit. Po, ma trego, çfarë i tha? Ai tha që në fundi që shohin në 24-25, gjë e tillë, po? Morin telefon, duat të cilë sa lekët miruash. Edhe e ajdi me zitor, unë me makemi, dhe lege, tha më tha, miqë, se miqë, njojnë atë në Shqipëri të gjithë, atë në Greqi. Miqë, po, po, me emrin Miqë, po? Miqë. Edhe tha, më tha, këta lekë miruash, do hiki, kur të se të këthem, do vitë i marë të lekë. Po nuk i kishtë të rëguar një adresë të ku të shkonte? Jo, adresë farë, jo. Po konflikti që kishtë pasur me pronarin tjetër, ja kishtë të rëguar? Ja kishtë të rëguar. Ju e vetë vla, ju komunikoj në këtë... Në këtë ditë shumë ka kalu mi, ka punu në gjithë. Ju a komunikoj në telefon vllaj që kishte konflikt me pronarin për shkak të parave? Jo, vllaj, nuk e ditën e fundit është dhënë me pronarin. Dyshime për informacione familja i ngrete personat e njohur si Niqiforo Kolo, ku dyshohet të jetë pronari i tij i fundit, dhe Edmond Kolivaqi, pasi punonin në të njëjtin vend. Un personalisht për shembull nga logjika ime them që ai mund ta ketë denoncuar sepse i ka marrë zëtorin se po ma ka vjedh ose ma ka grabit ose. Mund të bëni denoncim në polici. Po mund të bëni denoncim sepse e ka marrë zëtorin pa e thonë për shembull. Nuk e ka njoftuar. Po, pastaj ka shuka çu lekë dhe shkthy. Kur e pyet grekun për shembull se çfarë ndodhi me
Vlajn apo me zatorin ku iku dhe erdi, nuk jep informacion, a i thot zatorin thot e gjeta aty. Pronari që pati konflikt, që nuk i dha parat, ju e keni takuar personalisht të pronari? Vetëm telefon, se kështu nuk... Në telefon, po çfarë ju ka komunikuar? Më thale, ka iku, nuk dim gjanë. Normalisht, nga i vazhdojnë nga pronari grek, por dhe më thonë më sakë... Po ke mundi, ke ka informacion, pe ke nuk... Nga Fieri, me origin nga Dropulli i Gjirokastrës. Po çfarë ju ka thënë në telefon, Edmondi? Ka pasur, si ka pasur marrëdhëniet vllai juaj Skënderi me Edmondin? Me Edmondin ka pasur marrëdhënie shumë mirë, ka pasur shumë shok. Ka qenë miku i tij, po. Ai në Londër ka pasur aty ku ka punuar vllai, ka pasur të afërmit aty ku ka punuar vllai, edhe ai dyshoi se ai ka informacion, por nuk tregon. Duhet të tregoni sinqerisht, edhe të ta dim se bardhë çështja. Çfarë dyshoni ju vetë si vlla? I lutem që të na ndjek në këto momente që të t'japë detaje çfarë di. Kjo është historia e Skënder Ajazi dashumishën, do përsërisë dhe njerë të dhënat e ti në pasaport. Skënder Ajazi, sot i bjeti e 29 vjeç, vendlindja Dibër, humbi gjolli kontakti me familjen e ti në 20 qershor të vitit 1997 nga Arta e Greqisë. Do të kalojmë në një tjetër histori dhe do shkojmë sërish në Kukës dashumishë dhe do flasim për Recep Kaloshin, 47 vjeçari që humbi kontaktet me familjen nga Tetova e Maqedonisë së Veriut në janar të vitit 1999. Edhe historinë e kuksianit Recep Kaloshi kemi trajtuar në studion e emisionit Pajgjurmë, ka qenë gazetare Xhila Durishti që ka qenë në familje dhe na ka sjell këtë material. La një vajzë një vjeçe dhe u zhduk pa lënë asnjë gjurmë. Muajin që u zhduk dërgoi fjalë përmes një shoku të tij se do të kthehej në Shqipëri bashkë me pronarin Maqedonas, por Recepi nuk u bë më i gjallë për vite me radhë. 24 vjeçar në atë kohë, kuksiani Recep Kaloshi u nis drejt Maqedonisë bashkë me dy shokët e tij. Ishte viti 1998, kur vendosën të largoheshin nga kufiri ilegalisht, sikundër kishin bërë edhe herë të tjera. Me sa shok është nisur? Është një veti treti ka qenë me dy shok. Njëri është Lebib Lukovi dhe tjetëri është Murat Lukovi. Lebib Lukovi kanë matë të njëtë qëndrime, që thotë unë kam shkudem në Tetovë dhe jam shkëput nga Recepi, edhe nuk di asnjë lloj informacioni më për të. Ndërsa Murat Lukovi, thot që unë e kam taku, thot edhe dysa herë pastaj. Edhe kanë në bisedur, kanë pi edhe kafe. Mas disa kohësht, thot të Recepi, thot ka pas një qëllim, thot që të largohet të. Edhe, thot, është njës, thot, për ja shtetit. Thot, dem në brinzit italistët e kam pas shok të mija, po ki fakt nuk kanë se në ka qëllim i sak. Recepi punon të në Maqedoni si marangos. Dy shokut me cilët a ju largua, u këthyen. Ndërsa Recepi jo. Ka qenë edhe babi im, bashkë me punatin e një kushëri im që kanë ikë edhe në Maqedoni që kanë takuat pronarin në vendin ku ka punua. A i punon të edhe të Muarremi, që mbi emri nuk ja di, edhe të Zikirja Ibrahimi, që kishte si pun të dytë, si marangos, që asë nga këto nuk kemi marë informacion. Që thot, ka qenë djali mirë, thot, ka punu, thot, po, dhe me një priut, ka marrë lekët dhe nuk e dim, thot, nga ka ikë dhe është largu, po, dhe ku ka shku, thot, nuk e dim. Pjesa e mbetur e familjes janë shpërngulur në Tiranë, që prej vitit 2006, djali i hedhur i familjes Kaloshi u mungon ende sot, me një shenjë dalluese, një të çarë në anën e djathtë të fytyrës, ai ka një ngjashmëri të madhe me një nga vëllezrit. Shabani, i cili e kërkon në studion e Pajgjurm, ngjan me të vëllan si dy pika uji. Nëna vuan mungesën e djalit me një breng në shpirt, nga e cila nuk ngriti më kokë. Kjo
kjo është historia Recep Kaloshi, dashumiq, u bëjtirje edhe për Recep Kaloshi nga Kuksi, që nëse është ndoshe mirë, sot ai është 47 vjeç. Nëse keni informacion, jeni të lutur të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë. Nga Recep Kaloshi do të kalojnë një tjetër histori, do të zhvendosemi në zonën e Edimalit, dhe do të flasim për Mimoza Kalmin, dashumiq. Ka qenë vetëm 30 vjeç kur u largua dhe u mbi kontaktet me familje në vitin 2008 nga Greqia. Ndërkohë që regjia më ka ndihmuar më njëherë me pasaportën televizive të Mimoza Kalmit, sot i bie të jetë 44 vjeç. Ajo u largua nga Shqipëria përpara shumë viteve, po kontaktin e fundit që ka pasur me mbesën e saj në Greqi ka qenë viti 2008 dhe pas këtij viti nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Mimoza Kalmit. Ne do ndjekim një material që ka përgatitur gazetari Jon Freart Rista për Mimozën dhe rikthehemi në studio. Mimoza Kalmi, e lindur më 8 maj 1978, largohet nga Berati në dhjetor të vitit 1996 në drejtim të paditur. Aso kohë vetëm 18 vjeçe, ajo kishte 2 muaj që kishte krijuar një lidhje dashurie me një djalë nga ferma partizane në atë zonë. Të dy u larguan pa lënë gjurmë, që nga ai moment, Mimoza nuk pati asnjë kontakt me familjen e saj. Askush nuk e pa kur largua deri në vitin 2008, ku në një fshat në Vasia të Greqisë, ajo shihet nga mbesa e saj. Por nuk qëndron më shumë se 2 minuta me të dhe largohet. Familia dyshon se Mimoza është trafikuar në shtetet fqinje, Greqi dhe Itali, por nuk kam fakte konkrete. Familia e djalit me të cilin u largua, po ashtu nuk ka informacione as për Mimozën dhe as për djalin e tyre. 44 vjeçarja, veç një nishani poshtë qafës, nuk ka shenja të tjera dalluese në trup. Në studio, për të mësuar fatin dhe gjurmët e Mimozës, është motra e saj Angjëllusha, me shpresën se ajo është gjallë dhe se mund të rikthehet pranë të dashurve të saj. Kjo është historia edhe e Mimoza Kalmi, dashumish, 44 vjeçarja nga Dimali, që ka humbur kontaktet me familje në 2008 nga shteti grek, dyshohet se është trafikuar dhe mund të shfrytëzohet, një histori që po trajtohet edhe kohët e fundit në shtetin grek nga kolegët tanë, të cilët e kanë marrë këtë histori dhe po e trajtojnë në media televizive me shpresën për të zbardhur të vërtetën. Ka qenë gazetare Xhela Durishti që është lidhur me gazetarë në Greqi, ka çuar gjithë të dhënat, ka lidhur kontaktet me familjarët dhe unuroi dhe shpresoi që të zbardhet kjo e vërtetë. Dhe në ditët në vijim ne do të jemi edhe në lidhje direkte me disa kanale televizive që po merren me historinë e Mimoza Kalmit. Dhe kështu kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme, por të ritakuar bashkë sërish nesër, mos haroni, pa gjumë vjen live tek ju çdo ditë nga Hana në të premte, ora 15:30 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim.